Dëruar delegat, ju të pak që jeni edhe në ndjekni këtu edhe ju të shumë që nështë në ndjekni në ekranet televizive me interes. Ky kuvend është me të vërtet i rëndësishëm, pra atë që atë gjithë parafolë që të thanë, është kuvend i vetë mbledhur, kuvend i cili për herë të parë të regoj që sa do të fort tjenë ata që e majnë peng një parti, ka vullnet nga poshtë, që jo shkel procedurat, po vendos procedurat dhe i këput këtë pranga, ose i këput të nye që e kanë dërtuar. Du të teksoj një dy gjana të thjeshta. Këto ndryshimet sa të orë, sot, janë ndryshime me të vërtet shumë të rëndësishme. Pse janë ndryshime të rëndësishme? Për faktin sepse pengesa për të mbledhur një kuvend, edhe fakti që legitimiteti për të mbledhur një kuvend u diskutua dhe u bën debate pa fund, tregoi që vetëm nëpërmjet rregullave statutore të mirë përcaktuar dhe mos majtjes peng, nëse ju e keni vurë dhe e keni parë në statutin e Partisë Demokratike, është e pamundur që të mbledhësh një kuvend sepse duhet marrësh leje të kryetarit të Partisë Demokratike. Pra çfarë do të thotë që ky kuvend i Partisë Demokratike do ta kishte të pamundur ta shkarkonte kryetarin e Partisë Demokratike. Tashi do të futem në disa element bazik, në disa element rëndësishëm. Nuk do të merrem me Lulzim Bashën për faktin sepse para 3 vjeç, 4 vjeç në kuvendin kombëtar, po edhe në shumë takime të tjera, jo vetëm unë, po shumë demokratë, analizuan dhe nxorën konkluzionet rëndësishme që në atë kohë se Partia Demokratike dhe Lulzim Basha, dhe lideri i saj Lulzim Basha që po e mban të peng, të shkon të drejt një degradimi. Të them drejtën, edhe pse unë gjuam, them drejtën edhe pse shpati shumë për kras, ne nuk arritëm dhe nuk realizuam dot ndryshimin që duhet që në atë kohë, që para 3 vjetëve. Po të hymë dhe të shohim me detaje se ku qaloj, dhe ku ishte problemi në atë kohë, unë do të them që problemi i para 4 vjetëve ishte të fakti sepse shumë nga ata drejtues Partisë Demokratike nuk e patën kurajën. Në shkuptim nuk e patën kurajën. Nuk e patën kurajën për të folë, nuk e patën kurajën për të ngritë zërin, nuk e patën kurajën për të rrezikuar nështë edhe pozitën edhe postet e tyre. Sot, pas 31 vjetësh demokraci, me çfarë përballemi? Sot, pas 31 vjetësh demokraci, përballemi me dy gjëra bazike, pluralizmin edhe parimet themelore të demokracisë. Parimet themelore të demokracisë janë shkelur ndërkohë që janë shkelur për një periudhë të gjatë. Parimet themelore të demokracisë janë ato të cilat na çuan një degradim gradual Partinë Demokratike deri sa sot pas 31 vjetësh po i rikthehemi edhe një herë këtyre elementëve bazik. Kujt do t'ja merrte mendja nga ne që pas 31 vjetësh do të rikthehemi kësaj teme? Besoj se askujt. Pse? Sepse para 31 vjetësh ne luftuam për fjalën e lirë. Dhe kjo fjalë e lirë, e cila u fitua me aq shumë sakrifica, nga ato qindra e mira intelektual që u përballën me sistemin komunist. Po edhe nga ato qindra e mira intelektual që vitet 90 u quan, nuk u mor si diçka serioze. I mçoj fjalës lirë për faktin sepse ky kuvend nëpërmjet legalizimit franksioneve i ka dhënë një frymarrje kësaj fjale të lirë. Edhe vetë ky kuvend po e tregon. Njerëzit janë të lirë të vinë të shprehin mendimet e pikpamjet e tyre. Kjo është shumë e rëndësishme. Ndoshta para 2013-s shumë kanë pas frikë dhe kanë qenë veçuncurum, ndërsa pas 2013-s fjala e lirë po thyesë u shkel me kam. Çdo kush që ka fol lirshëm pas 2013-s dihet se çfarë politik ka pasur. Kujt ja merrte mendja se
pas 31 vjetëve ne do të vazhdonim edhe do të diskutonim për votën. Votën e lirë. Vota e lirë mena Partisë Demokratike është nuk është marrë me seriozitet dhe vota e lirë në Partinë Demokratike nuk është peshuar sa duhen, është temel, është ndërparimet themelore të demokracisë. Që du të them dhe pse i referohen votës lirë. Në zgjedhjet e 13 qershorit, shumë nga ju që sot jeni edhe kritizerë të Lulzim Bashës, ishit ato që në përmjet manipulimit sa i votet lirë, i dhatë legitimitetin falës Lulzim Bashës. Unë nuk vi këtu për të akuzua askanë për jush, dhe më bëhet shumë qefi që ju jeni rikthyer dhe keni kuptu, ndoshta edhe gabimin fatal që keni bënë me 13 qershorë. O 13 qershori vite para dy disfatash të Partisë Demokratike dhe një kryetar pa tjetër që ishte ilegjitim. E di që ndodhi në 13 qershor dhe sa pak u vlerësu vota e lirë. Në 13 qershor u manipulun votat në pjesë mirë qendrave të votimit. Si u manipulun? Këtu në mes Tiranës ka pas qendra votimi që shkuan të 90% që votimit dhe disa bile edhe në 118%. Fill pas humbjes të Lulzim Bashës dhe të Partisë Demokratike, duke e pranu që përballe në fakt me një regjim, si regjimi Edi Ramës, që i ka gjithë mjetet për të manipulu proceset, sidomos proceset zgjedhore, proceset e votimit. Por, fajet kryesore ishin tonat. Pse ishin tonat? Sepse një forcë opozitare dhe një forcë opozitare serioze se ajo na duhet gjithë të gjithë mjetet që ta ndalonte këtë manipulim para procesit zgjedhor. Pas procesit zgjedhor, tallja e Lulzim Bashës, se tashi fiton betejën tona, ishte tallje me gjithë demokratët dhe ishte e paimagjinueshme se si u përtyp dhe u ka përdi nga një pjesë e drejtuesve të Partisë Demokratike të asaj kohe. Ku ka buam? Problemi është ku ka buam. Gabuam sepse këto element bazik demokracisë, tash edhe njërë ne i kemi marrë jo me seriozitet, dhe duke i marrë me jo seriozitet, pa tjetër që përfundimi do ishte jo pozitiv. Ne vram konkurrencën. Si e vram konkurrencën? Ndër këta që ka gjvite, gjithmonë u ndërtuan struktura drejtuese pothuajse të emëruara ose formalisht të zgjedhura. Edhe ajo që sot ndodhi në kuvend nuk është e mirë. Unë nuk do t'ja humb shijen e mirë këtij kuvendi. Si një kuvend që ka mundësi për të cilë një ndryshim të madh. Po si një kuvend që e fillon prapë gjithë zanafillën e punës vetë nëpërmjet emrimeve që u bën sot. U propozuan formalisht 30 vjet, pas një garë, pas një procedurë, nga erdhën, si erdhën emrat. Është rëndësishme që kur merr iniciativa politike të rëndësishme si kjo që po merr ky kuvend, emrat kanë shumë rëndësi. Aty mrena në atë listën për 29 veta është gjenë Sorosian e anti-Sorosian. 5-6 i di unë. Aty gjenë spionat sigurimit shtetit. Aty mrena në atë listë gjenë edhe burrat nërshëm edhe njerëz që kanë predispozicion për të luftu për demokracinë. Ky konglomerat nga vjen dhe pse vjen? Filtrat. Ku janë filtrat e përzjedhës dhe kush e mori të përgjësi për sipër? Ka gjithmonë filtra dhe këto filtra janë edhe statutorë, edhe të ky që ishte dhe të ky që po vjen. Janë filtra që kanë të bëjnë me figurën morale të çdo drejtuesi që zgjedhet kryet Partisë Demokratike. Pra, përderisa kemi marrë përgjegjësinë e madhe për zhvillu një proces të ndryshëm nga ai, për zhvillu një parti demokratike të ndryshme nga ajo që ishte më sot, këto gjëra janë shumë bazike dhe shumë të rëndësishme për të marrë në konsideratë. Kush e pati fajin? Lulzim Basha e pati fajin pa tjetër. Po Lulzim Basha të gjithë këto shkelje, Lulzim Basha të gjithë të poshtërsi që u përmendën nga paraforësit, nuk i bëri vetëm. Shumicën i bëri me ju. Shumicën e bëri me ju që për shkak të oportunizmit tuaj e mbështetët çdo sekond. Shumë nga ato që folën këtu,
kanë qenë mbështetësit më të gjatë lulëzimbashës në zgjedhjet e 13 qershorit. Dhe në zgjedhjet e 13 qershorit, ndikuan anë mbanë Shqipërisë për 30% fiktive. Kur shumë nga demokratë, ato që nuk e shohin oportunizmin si rregull bazik në karrierën e tyre politike, u quan dhe thanë që antarësia e Partisë Demokratike. U quan dhe kundërshtuan. Thanë që antarësia e Partisë Demokratike nuk e do Lulëzimbashin, sepse kjo ishte e prekshme dhe evidentueshme në terren. Po nëse zoti Sali Berisha nuk do të shpallë nën grata, ku do ishim sot? Do ishim në një oportunitet. Shumicës për jush, në ka Lulëzimbashës, duke vazhduar një betejë fallë, një betejë që nuk do të kishte kur kohë. Betejën e manipulimit votave, betejën e manipulimit rezultateve në parlament. Një parlament që e thonë është i legjitim dhe e legjitimojnë me prezencën e tyre. Pra mos e shihni negative këtë punën e shpalljes në ngrata se na dha rezultat këtë radhë. Pa është e vërtet që ky kuvent në përmjet shumës vetë konservatore mund t'i japë një fytyrë tre Partisë Demokratike, po nuk pash disa nga komponent kryesor. Të tezave konservatore dhe stipane dhe konservatore t'artikulojnë qartë, marrin frymë, marrin jetë në këtë kuvent. Stipanet dhe njerëzit lidhen ngushtë për të realizu proceset sukseshme. Janë sfida, jo vetëm tonat, po janë sfida të konservatorëve ku do mbot. Ne kemi sa më tepër për shkak të kësaj situatës tonë shumë problematike dhe një politike që pothuajse është e kapur peng. Është metodologji kapja penge politikës, qoftë në Partinë Socialiste, qoftë ajo që ndodhi në Partinë Demokratike nëpërmjet Lulëzimbashës. Dhe largimi i pengmarrjes nga politika është mision për Partinë Demokratike, jo vetëm për ne, por për gjithë politikën shqiptare. Është marrë pengë dhe ekonomia këtij vendi. Dhe opozita në kaq rjetë s'ka bërë asgjë. Me qëllim ndoshta janë fokusu shumë të oligarkia, për të mbuluar atë që është e vërtetë. Nuk është oligarkia, është mafia oligarkia. Dhe mafia oligarkia ndryshon shumë nga oligarkia. Nuk u diskutua dhe nuk u fol fare për vaksinimin e detyrushëm. Jo thjesht si proces. Vaksinimi i detyrushëm dhe gjithë masat e marra gjatë gjithë saj kohët pandemisë atë plandemisë. Janë masa që shumica janë marrë nga Facebooku. Ka që letë mund shkelen të drejtat dhe lirit themelore të njerëzve në të vend? E dini ju se atë 29 që në ka dhe nga ato që mendojnë që e din shkencërisht problemin e virusit. Dhe thonë, që edhe fëmijët 5 vjeçar, është rritan sheo e keni në krah aty, doktor, edhe fëmijët 5 vjeçar duhet vaksinohen. Jo, më jo, është drejta për të vaksinu ose jo, është drejta ime. është drejta themelore ime. Por deri sa këtë vendime kanë marrë republikanë, në shtetur edhe nga disa demokratë në Amerikë, që nuk mund të detyroni njerëz të vaksinojnë se janë kavje, atër këtë qëndrim do të kishim artikulu fort. Tezat e George Sorosit para 3 vjetë, doktor, i ka bërë prezent... Zotë i Edi, të lutëm, po, okay. Mund të limitojnë i po, pasë, e marova, një mbjetë folje. E marova. Faleminderit. Janë tezat që i kemi bërë prezent, që gjithë politikat e njerëzve të Sorosit në Shqipëri, dhe gjithë politikat që po implementojnë George Soros janë politika që po qojnë në shpopullimin e popullësisë e Shqipërisë. Shkatrimin e ekonomisë, varfrimin e saj, marrim peng këtij vendi. Opozitarizmi mbeti në duart për këtë tezë, ka mbetur vetëm duart e Altin Goxhës për sa vjet. Do mbohet qefi doktor që jeni rikthy tezave të tij. Po do ishte në dinjitetin tuaj që të ishte në 29 që përderisa ju po artikuloni fort kundra George Sorosit. Artikulohesh fort kundra George Sorosit dhe njerëz të implikuar thell me këto politika që George Soros i ka ndjekë në Shqipëri, nuk është serioze, besoj unë.
Si përfundim, du të them që padashtja unë shien pozitive të kuvendi, ky kuvend ashtu si shka nismën e mirë dhe dashamirësinë e gjithë demokratëve që kanë sakrifikuar dhe kanë ardhë sot dhe kanë dhënë jehon kuvendit, Partisë Demokratike dhe gjithë politikës Shqipëri, ky kuvend duhet ta marrë me seriozitet mundin e sakrificën e tyre. Ky kuvend duhet ta marrë me seriozitet sepse thashë edhe një herë, përzgjedhja e njerëzve është elementi shumë i rëndësishëm dhe përzgjedhja e njerëzve është garancia për realizimin e atyre pikpamjeve konservatore për cilat po besojmë, paktën se do të fillojnë dhe do të merren me seriozitet. Unë përderisa kam qenë një nga njerëzit që kam kërkuar me këmbgulje një kuvend tillë, artikulimin e tezave konservatore, do t'i uroja suksese gjithë atyre që sot janë zgjedh, por një vëmendje të veçantë, ky kuvend mund të kthehet në bumerang nëse ju nesër do të çdoni pikrisht në këto iniciativa dhe do të çdoni në ato gjëra që keni marrë përsipër. Ju faleminderit. Atëherë faleminderit zotit.